qesh fare? Ha, mi si e ti? Mirë, si e? Mirë. Ti se ke idejnë sa mirë jam unë. Jam shkëllqyshëm. Mu nuk e ke idejnë, jam, nuk e dizë. Pas ka qenë momenti im, jam shumë mirë. Punoj gjë të re nga ty, të shkim? Mirë, ja, kam fillu punë. Pun kam fillu vetën, kam fillu dy punë, normal. Jo punë, vu puna. Shumë mirë, shumë mirë. Po, paguash të i që? Po, mirë, gjynaf me u qa, mirë, regull jam, paguam. O, zotë, si paguam mu, normal. Nuk e, orë, unë po të thujem paguam, më mirë se sa duhet, e kupton? Marë më shumë se sa meritoj, nuk e di, fat. Shumë bukur. Po ne qik stres në punë kështë oke? E po ka dhe puna streset e veta, se shdo punë e ka nga një stres. E këta di sa stres ka munë. Se e di sa stres, po të temë se dy punë më stres i madhër, ma nuk përbalohet, shumë stres. Në gjë po, nga shpia si ke? Shumë mirë nga shpia. O? I kam shumë mirë. A ta di si ka munë. Aj që mirë janë mrekullisht mirë, po të temë, nuk e ke idejnë se imaginon do të janë shkëqyshëm. Po presim një fëmi. O, po. Me vërte, fëmi kam prit vetë, nërmal, ej, jo një, po tre kokë rafmi është, dhe vëthëm pritja ime nuk rasohet me të ndem. E di, po ne kemi të shia këto ditë e fundi dhe kemi emocione. Ua, po ta di sa emocione kam pasu, nërmal, mamaqi. Jo emocione, dridhësha nga emocionet, po të them. Emocioni jash zakonshëm, i papërshkrushëm, nuk e kej den qa emocionesh. Po ti vetë, mirë ke qëngsh? Mirë. Kalova një grip tani me temperaturë, 38 temperatura. E zi e kalova. Grip kam kaluar unë. Jo temperaturë, 60 temperatura po them. Jo grip, koler, të merë, u qa ishte kë grip. Ashtu, ha? 60. Po. Po, shqyqy që kalova. Ja, unë e kalova shpet. E kalova shumë shpet. Për sa e kalove ti? Po, për 2 ditë pisha në këmë. Shpet e kalova vetën. Ore, po them, erdi gripi, më shpet iku se sa erdi gripi. Unë po them, kaloj sot gripi, sa më tha si kalove, iku me vrapë. Po, ku po shkon këshu? Po shkrit bica pazare, se tash i pazarin e bëj unë edhe gatuj vetë. A, ta dish si gatuaj unë. Unë jam shefe, po them, unë duhet kisha hapur në një restorante, kam serozisht, po përtoj shumë të mere me biznes. Unë për vete nuk përtoj gjë, nuk përtoj fare. O? Ja. Ore, fjale që bje, se unë s'kam përtuar kur njetën time, ma di ose mbaj mund kur kam përtuar në i herë, shiko, unë kam lindur gati për shdo gjë, po të them, unë s'kam përtuar kur, mëre, kur. Shumë mirë. Më bëjë qefi që u takuam. Ua, bëjë qefi ty, po ti se ke i denza, më bëjë qefi mua, mërma, nuk ke i denza, ej, nuk e kisha imaginuar që do të takoja sot. Po ku po shkonë? Po shkonë në cëmës. O, më vjen keq. Nuk shkon do ti para meje, se unë jam nisur që në mëgjes për në të sëmës. Oh, sa mirë! Hajde pra, në satonë!